Ligjit numër 04/183 për transportin toksor të madh dhe të rrezikshëm. Komisioni parlamentare ka shqyrtuar përgatitin dhe Kuvendit i ka rekomanduar miratimin e tij. Janë 3 amandamente. Shkojmë në votim. Votojmë tash. Nuk miratohet as ky për shkak të kvorumit. Jemi në pikën e 11 të ranit të ditës. Është debat parlamentar mbi dialogun me Serbinë. Zonja dhe zotëri deputet, grupi parlamentar i Partisë Social-Demokrate ka parashtruar kërkesë për debat parlamentar për dialogun me Serbinë. Ftoj deputetin Visar Ymeri që në emër të propozuesit ta paraqes çështjen për të cilën është kërkuar debat parlamentar. Zoti Ymeri, keni fjalën. Deputet Kuvendit Republikës Kosovës, nderuar qytetarë të Republikës, sapo e dëgjuam kryeministrin para 15 minuta që thajëm të prit këtë debat që 3 ditë edhe kur erdhi koha e debatit shkoi. S'pe kuptoj që ka pas 3 ditë e sipat edhe gjysore. Shumë mirë që po vika. Pra këtë debat e kemi kërkuar si çështje urgjente në fund të javës së kaluar. Dhe kemi synuar që ta bëjmë faktikisht si seancë të jashtëzakonshme me 40 nënshkrime para takimit që ndodhi me 18 korrik në mes të Hashim Thaqit si presidenti i Kosovës dhe Aleksandar Vučićit si presidenti i Serbisë. Pra kemi menduar që ta bëjmë një debat parlamentar në të cilën tregohet vendosmëria e grupeve parlamentare dhe vendosmëria e Kuvendit të Republikës Kosovës që t'i tregoj Hashim Thaqit që nuk e ka mandatin për të vazhduar me dialogun me Serbinë. Mirë, po kjo nuk ndodhi për arsye do thosha objektive dhe jemi tash në këtë pikë ku po diskutojmë dhe mendoj që nuk është vonë as tash, sepse ky kuvend domosdoshmërisht duhet ta marrë përsipër këtë diskutim edhe këtë proces kaq të rëndësishëm e ndjeshëm për Republikën e Kosovës. Hashim Thaçi prapë po ngutet që të vazhdoj me dialogun me Serbinë, si për herë pa kurfar përgatitje e pa kurfar diskutimi publik. Thua te asgjë nuk ka ndodhur në procesin e deri tash. Dhe sa për t'ju kujtuar, deri tash ky dialog, pra prej se ka filluar në vitin 2012, na ka ndryshuar emrin politik nga Republika në fusnot, na ka fuqizuar e zyrtarizuar pranim politike të Serbisë në kuvend e qeveri përmes listës serbe dhe së fundi rrezikoi edhe të na e kthej me kokë të poshtë rendin kushtetues përmes bashkisë së komunave me shumicë serbe, për ta formalizuar kështu ndarjen e thelluar identifikimin etnik politik në dëm të barazisë e drejtësisë qytetare, në dëm të integrimit të njerëzve të territorit, si dhe në dëm të përbashkimit e funksionalizimit të resurseve e të tregut. Dhe në vend se ne ta vëmi gishtin në kokë dhe ta marrim seriozisht të situatë ku gjendemi, në vend se ta diskutojmë e ta ridizajnojmë dialogun, vendimarrjen e të vijat e kuqe për të temat që i flasim e ato që nuk i flasim, krerët institucional e quajnë riformatim bartjen e dialogut nga ekzekutivit e presidencë. Thua ti deri tash në dialog ky pas ka qenë problemi. Se Hashim Thaçi si kryeministër pas ka negociuar keq, por tash si president do të negociojë mirë. Por fatkeqësisht edhe një pjesë e kundërshtimit ka mbetur vetëm te kjo pikë. Pra te ana tjetër e së njëjtës medalje. Ky nuk është kundërshtim, është konfirmim i së njëjtës logjik i asaj që thotë se nuk ka rëndësi procesi, agenda e formati, platforma e strategjia, e rëndësishëm është vetëm njeriu. Për gjatë këtij dialogu, Republika e Kosovës është shndruar në shtet për dialog, në shtet për të cilin dialogohet e jo në shtet që dialogon. E brenda kësaj republike, dialogu është vendosur në funksion të një njeriu.
Ka që kanë faqi, aty shkon edhe dialogu me Serbinë. Deri tash, deputet të Kuvendit të Republikës Kosovës kanë ndodhur disa takime për të cilat nuk dim gjë, dhe disa të tjera publike, por në të cilat nuk dim se çka është folur. Krejt çka dim janë deklarimet e krerëve institucional, më së shumti të presidentit Thaçi, i cili disa herë e ka përmendur se në dialog nuk ka vija të kuqe dhe se kompromisi do të jetë i dhimbshëm. Po këtu ne duhet ta shtrojmë një pyetje. Cili kompromis? Për çka është duke u diskutuar dhe çka e kanë vendosur të lëshojmë pe, ose çka ka vendosur të lëshojë pe ai që po e vazhdon dialogun? A e di për këtë kompromis opinioni publik? Apo diskutohet ndarja e Kosovës? A është piknisja e pozicionit Kosovës bashkësia e komunave serbe plus? Sepse Thaçi drejtpërdrejti dhe personalisht ka obligim ndaj kësaj marrëveshje, duke qenë se ai e ka nënshkruar, ose më mirë thënë, e ka parafuar atë më vitin 2013. Deputet Kuvendit Republikës, kjo gjithsesi se duhet ndalur. Prandaj është tepët dhe tejet e rëndësishme që Kuvendi ta marrë përsipër dialogun, që Kuvendi ta miratoj platformën strategjike e t'i ritheksoj vijat e kuqe, duke i raviozuar kështu qartë edhe temat për të cilat nuk flasin fare. Është tejet e rëndësishme dhe sigurisë e domosdoshme që Kuvendi ta ketë mbikëqyrjen e përhershme në dialog dhe ta gëzoj të drejtën e heqjes së mandatit për dialog sa herë dhe kurdo që negociatorët shkelin parimet udhërrëfyese e platformën negociuese. Natyrisht që përfaqësimi në dialog është i rëndësishëm. Dhe natyrisht që zyra e presidentit e as presidenti nuk janë as të mandatuar e as të pranueshëm për të abortur një proces të tillë. Por më rëndësi se kjo është vendimarrja legjitime demokratike, është platforma e strategjia negociuese, agenda e vijat e kuqe, si dhe mbikëqyrja institucionale e karshi këtij procesi. Dhe në fund natyrisht edhe përfaqësimi në të. Në këtë drejtim, në pajtim me nenin 49 të rregullorës së Kuvendit të Kosovës për shqyrtimin e çështjeve urgjente, kërkoj që në këtë sallë të radhitet ose të diskutohet dhe pastaj të vihet në votim mocioni i grupit parlamentar të Partisë Socialdemokrate Sivian. Rezolut për caktimin e përgjegjësive institucionale në procesin e dialogut mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Në partitë politike të përfaqësuara në Kuvendin e Republikës dakordohen që përgjegjësia finale për mbarvajtjen e procesit të dialogut i takon Kuvendit të Republikës, duke qenë organi më i lartë legjislativ e vendimmarrës në vend. Me votë të kualifikuar, kjo është pika 2, me votë të kualifikuar, me 2/3 e numrit të përgjithshëm të deputetëve, Kuvendi e miraton platformën shtetërore për dialogun, e cila do të shërbejë si dokument bazë i parimeve themeltare dhe i pozicioneve shtetërore në këtë proces të rëndësishëm. Nën 3, me votë të kualifikuar, me 2/3 e numrit të përgjithshëm të deputetëve, Kuvendi e mandaton bardhësin ose bardhësit e dialogut, ose të mandatuarit mbahen përgjegjës nga Kuvendi përgjatë secilës fazë të dialogut dhe marrin vendime vetëm në dakordancë të plotë me të. Kuvendi i Republikës së Kosovës ruan të drejtën e shkarkimit të bardhësit ose të bardhësve kurdo që vlerëson se janë shkelur parime themeltare të platformës dhe kur procesi rrezikon të dalë jashtë kornizave të saj. Dhe nën 4, Kuvendi i Republikës, në pajtim me nenin 69, paragrafi 1 i rregullorës së Kuvendit, e themelon një komision të veçantë që do ta monitorojë përse afërmi procesin e dialogut. Ky komision do të jetë përgjegjës që ta njoftojë kryesinë e Kuvendit dhe seancën kuvendore për çdo zhvillim në procesin e dialogut. E po ashtu të kërkojë debate të rregullta parlamentare gjatë kohëzgjatjes së tij. Komisioni për mbikëqyrjen e dialogut do të drejtohet nga opozita parlamentare, kurse përbërja e tij do të saktohet sipas formulës së përdorur në komisionet e rregullat të Kuvendit. Pra kjo rezolut 4 pikëshe është ajo që ne e propozojmë ta votojmë në fund të këtij debati, natyrisht të gatshëm edhe ta diskutojmë e parafrojmë e plotësojmë me idetë e propozimet që i keni ju si deputet. Mirë po mendoj që një gjë është jashtëzakonisht e rëndësishme të kuptohet dhe dihet në këtë fazë të diskutimit për dialogun, siç e kemi menduar ne të paktën si grup parlamentar të Partisë Socialdemokrate, është e rëndësishme që ne me votë të deputetëve t'ja përcaktojmë rolin e qartë vendimmarrës Kuvendit ose t'ja ritheksojmë këtë rol Kuvendit karshi këtij procesi. Dhe pastaj natyrisht që do të ketë diskutime tjera për platformën dhe mandatimin e bardhësve ose përfaqësimit të Republikës së Kosovës në këtë dialog. Pra sot po flasim, ose të paktën ne sot po propozojmë një rezolut e cila vetëm e përcakton qartë atë
se si dhe kush merr vendime për sa i përket procesit të dialogut dhe se si rregullohet institucionalisht ky proces. Ju falenderit dhe kërkoj nga deputetët ose i thras deputetët që ta votojnë këtë në mënyrë që ta fuqizojnë Kuvendin e Republikës ndaj një procesi i cili është jashtëzakonisht i rëndësishëm, jashtëzakonisht i ndjeshëm, mund të sjellë shumë probleme dhe rreziqe për Republikën e Kosovës, mirë po gjithë e dim, po duket se është edhe i pashmangshëm. Ju falenderit. Faleminderit. Kush e ka fjalën në emër të LDK-s? Zoti Hoti ka fjalën. Faleminderit kryesuesi i seancës. Të nderuar deputet, mbledhni të paraqes qëndrimin e grupit parlamentar të LDK-s lidhur me këtë çështje. Ne mendojmë se dialogu me Serbinë është procesi më i rëndësishëm në për cilin ka lënë Kosova nga shpallja e pavarësisë. Dhe deri me tani ky proces është karakterizuar me shumë vështirësi. Edhe pse i natyrës teknike deri me tash, dialogu ka dalë të jetë shumë kompleks, plot marrëveshje teknike që janë arritur nuk janë respektuar nga ana e Serbisë. Trysnia ndërkombëtare nuk ka dhënë rezultat për këtë çështje. Prandaj nisja e një dialogu të ri pa përgatitje paraprake është rrezikshme dhe është e papërgjithshme. Takimet jo publike të Thaqit dhe të Vučićit, ku askush nuk di se çfarë bisedohet, ne nuk mund t'i konsiderojmë përgatitje teknike për dialog. Draft platforma për dialog e qeverisë ishte një dokument i dobët, një dokument jo serioz dhe me pretendime jo kushtetuese. Fatkeqësisht, procesi i dialogut po tentohet të udhëhiqet nga institucione jo legjitime dhe jashtë mandatit të tyre kushtetues. Konteksti aktual i krijuar nga nevoja e kryeministrit për të zbrapsur nga përgjegjësitë kushtetuese dhe nga nevoja e presidentit për të imponuar si faktor përcaktues, nuk mund të detyrojnë askën të shpërfillë rregullat e funksionimit të institucioneve kushtetuese. Institucioni më i lartë në vend, që është Kuvendi i Kosovës, ka nxjerrë një rezolutë në vitin 2011, e cila është ende në fuqi, dhe kushdo që sillen kundërshtim me këtë rezolutë bie ndesh me vullnetin e të zgjedhurve të qytetarëve. Të nderuar deputet, ky proces duhet bazohet në parime të qarta. Ne besojmë se çështjet e hapura ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mund zgjidhen vetëm përmes dialogut dhe në këtë frym ne mbështesim plotësisht procesin e dialogut. Për neve si parti e qendrës zgjatë dhe anëtare partive popullore evropiane, dialogu është jo vetëm mjet për arritjen e marrëveshjeve, por është qëndësi e jetës tonë politike. Ne vlerësojmë se marrëdhëniet e mira ndërshtetërore janë parakusht për paqen në rajon dhe për integrimet euroatlantike. Ne vlerësojmë se subjektiviteti shtetëror i Kosovës është përcaktuar me deklaratën e pavarësisë, me opinionin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë dhe se Kosova tash është pranuar nga shumica e kombeve të lira të botës. Ne vlerësojmë rolin e Bashkimit Evropian këtë proces dhe për krajën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe besojmë se të dyja duhet të jenë plotësisht të involvuara në këtë proces. Të nderuar deputet, dialogu duhet bazohet në kornizë të qartë. Marrëveshja përfundimtare me Serbinë duhet të kuptojë normalizim plot marrëdhënieve mes dy shteteve. Normalizimi plot arrihet vetëm me njohje reciproke. Marrëveshja përfundimtare me Serbinë duhet i mundsoj Kosovës antarësim të menjëhershëm në organizatat ndërkombëtare, para se gjithashtu në OKB, si dhe t'i japë rrugë antarësimin në BE dhe në NATO. Ndryshe nuk ka kuptim. Qëndrimi jonë është i qartë. Marrëveshja përfundimtare me Serbinë duhet të arrihet duke mos e cenuar integritetin territorial të Kosovës, duke ruajtur karakterin unitar të shtetit Kosovës edhe duke respektuar frymën e kushtetutës së Kosovës. Si shenjë vullnetit mirë, shteti i Serbisë duhet të ofrojë menjëherë dhënat për të pagjeturit, të shprehë vullnet për kërkim falje dhe për kompenzim të dëmeve të luftës. Lidhur me përfaqësimin në dialog, ne vlerësojmë se dialogu duhet të udhëhiqet nga institucione shtetërore që kanë kompetenca kushtetuese dhe që kanë legjitimitet politik. Ekipet që i tejkalojnë institucione shtetërore cenojnë përfaqësimin kushtetues të Kosovës në këtë proces dhe përbëjnë kthim prapa. Ne vlerësojmë se institucionet momentalisht nuk kanë fuqi politike dhe legjitimitet qytetar për të përfaqësuar Kosovën në këtë proces. Një pakicë parlamentare nuk mund të zhvillojë dialog. Koalicioni PAN po qëndron dhunshëm për shtet duke shfrytzuar situatën që është krijuar në Kuvendin e Kosovës. Prandaj, të nderuar deputet, nuk duhet humbim kohë me diskutime pa asnjë rezultat.
Ne jemi të gatshëm të bëhemi pjesë aktive proceset e dialogut, por vetëm pas legjitimimit qytetar përmes votës së lirë. Ju siguroj se ne mbetim përkushtuar për një proces dialogus që është serioz, konsensual dhe brenda kornizave kushtetuese. Rrugë tjetër nuk ka, kurdo që mendon të sillet ndryshe do të përballet me refuzim qytetar dhe politik në Kosovë. Nuk duhet mashtrohet askush se mund vendos fatin e Kosovës në tavolinën e dialogut. Ne nuk do të votojmë asnjë rezolut që mandaton persona që nuk kanë legjitimitet dhe as kompetenca kushtetuese për një proces të tillë. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti kryetari i grupit, zoti Memli Krasniqi. Faleminderit e nderuar kryesues seancës, të nderuar kolegë deputet, në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, e shpreh vlerësimin dhe mbështetjen për debatin lidhur me një çështje të rëndësisë nacionale, siç është faza finale e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, si një ndër temat më të rëndësishme me të cilat ballafaqohet Republika e Kosovës, në mënyrë që secili të shprehë qëndrimet dhe vlerësimet e veta politike për këtë çështje. Që në fillim duhet theksuar se kjo është një temë që na takon gjithë aktorëve politik në vend, pa përjashtim, e që po ashtu na takon të gjithëve për dhënë kontributin aktiv në këtë proces përmes përfshirjes në të. Prandaj, ne besojmë se konsenzusi për dialogun me Serbinë është më shumë se i dëshirueshëm. Është përgjegjësi e gjitha partive politike, para zgjedhjes atyre të përfaqësuara në Kuvendin e Republikës Kosovës, dhe kontributin për këtë proces e shohim si një obligim që kemi të gjithë karshi vendit dhe qytetarëve tonë. Ka vite që Kosova ka dialoguar me Serbinë dhe deri tash ka numër të konsiderueshëm marrëveshjeve që janë arritur me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Shumë prej këtyre marrëveshjeve nuk zbatohen plotësisht, e ka të tilla që nuk zbatohen fare. Megjithatë, nuk mund të mohohet fakti që dialogu ka prodhuar dhe hapa përpara në konsolidimin e sovranitetit shtetëror të Kosovës, por edhe në procesin e integrimit tonë në familjen evropiane. Është e natyrshme dhe krejtësisht e mirëkuptueshme që të kemi dallime në vlerësimet tona për procesin e deritashëm, por edhe dallime në konceptet tona politike e qeverisë. Megjithatë, mbyllja një kapitullit mosmarrëveshjeve me një shtet fqin, përfundimi i konfliktit të ngrirë që kemi me Serbinë, duhet jetë pikë që na bashkon. Para së gjithash, përcaktimi dhe arritja e qëllimeve konkrete nga përfundimi i këtij dialogu, siç është antarësimi i Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe procesi integrues i vendit tonë në Bashkimin Evropian, duhen të jenë pika të konsenzusit tonë përbashkët. Është qëndrim i qartë edhe i Partisë Demokratike të Kosovës që Kuvendi i Kosovës ta ketë rolin e mbikëqyrjes dhe vendimarrjes finale në këtë proces të rëndësishëm. Dhe mbi këtë parim, me cilin besoj se duhet pajtohemi të gjithë, duhet të ulemi dhe të punojmë bashkë në mënyrë që të kemi një platformë të përbashkët dhe një ekip të përbashkët përfaqësues. Edhe në të kaluarën marrëveshjet e arritura në Bruksel janë ratifikuar në këtë kuvend me 2/3 e votave të deputetëve të kuvendit. Kjo do të ndodhë edhe me marrëveshjen që potencialisht do të arrihet në përfundim të kësaj faze finale të dialogut. Por, duhet të themi qartë se kjo fazë dallon nga fazat e mëhershme. Kjo fazë do ta përmbyll dialogun me Serbinë dhe do të prodhojë një marrëveshje ndërkombëtare të obligueshme si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë. E njëjtë edhe për Bashkimin Evropian që do të jetë jo vetëm ndërmjetës, por bashkë edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe garantues i zbatimit të kësaj marrëveshjeje. Secila do të jetë marrëveshja është një çështje që na takon gjithëve këtu. Por për të nxjerrë më të mirën e mundshme, neve na duhet që t'i qasemi bashkërisht dhe përtej pozicioneve partijake këtij procesi. Pozicioni i Kosovës në dialog fuqizohet vetëm nëse arrihet një konsenzus, një gjithëpërfshirje. Ne do të jemi më të dobët nëse në Bruksel shkojmë në mënyrë të fragmentuar. Tek e fundit Kosova nuk është vetëm e koalicionit sotëm qeveritar. Kosova është e gjithëve pozitë e opozitë dhe është përgjegjësi se cilit për ta dhënë kontributin e tij në këtë proces. Kjo vlen edhe për gjithë bartësit institucional në Kosovë, duke përfshi edhe presidentin e Republikës udhëheqjen e dialogut nga i cili disa prej kolegëve këtu ende e kontestojnë. Ne mund të bëjmë edhe interpretimet ndryshme të kushtetutës sonë, por interpretimet kontestuese nuk mund të ndryshojnë prerogativet që ajo ja atribuon cili do institucion përfshi edhe presidentit vendit. Po ashtu, askush nuk po kërkon që vetëm presidentit merret me dialogun,
Përkundrazi, kërkesa gjithë neve në koalicionin qeverisës është që të bëhemi bashkë pozitë e opozit për këtë proces. Bashkë edhe mendimin e ekspertëve të ndryshëm, shoqërisë civile, të botës akademike e të tjerë. Nuk duhet askush të friksohet nga dialogu. Ai ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian dhe mbështetet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa Kosova merr pjesë si shtet i pavarur dhe sovran në këtë proces. Tek e fundit ne nuk kemi pse të friksohemi për të shkuar aty ku na fton Brukseli dhe Washingtoni. Sa herë që kemi negociuar me Serbinë, me mbështetjen e partnerëve tonë perëndimor, ne nuk kemi humbur. Me Rambuje ne e fituam lirinë tonë, ndërsa me procesin e Vjenës e fituam pavarësinë tonë. Sot në Bruksel ne duhet kërkojmë dhe të marrim konsolidimin final të sovranitetit tonë shtetëror dhe legitimitetin e subjektivitetin e plot ndërkombëtar. Por për të arritur këtë na duhet një arritje një konsensusi nacional për parimet themeltare dhe për limitet e negocimit nga ana e Kosovës. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, zoti Kadri Veseli, tashmë ka prezantuar një dokument kornizë për dialogun Kosovë-Serbi, në cilin janë parapar këto parime dhe ky dokument mund të diskutohet dhe të pasurohet edhe me tutje nga të gjithë. Normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë duhet të ndodhë. Prandaj është mirë që koncentrimi ynë, fokusi ynë të jetë në përmbajtjen e dialogut, në qëndrimet e Kosovës në këtë proces. Nëse merremi vesh për këtë, është shumë më lehtë pajtohemi për formatën dhe për mënyrën e përfaqësimit tonë. E rëndësishme është që mos të ikim përgjithësisë asnjëri, sepse këtë herë nuk po flasim për një temë që ka efekte për një mandat, e prej cilave mund të humba apo të përfitoj politikisht një parti apo një tjetër. Sot po flasim për përmbylljen e konfliktit me Serbinë që do duhet të ketë efekt përhershëm dhe që do të krijonte një kontekst të ri politik në rajon, që do të mundsonte paqen për të gjithë dhe integrimin e gjithë rajonit në Bashkimin Evropian. Andaj ju ftoj që me gjithë dallimet që kemi, ashtu siç kemi bërë edhe në të kaluarën për shumë çështje të tjera, e në të cilat kemi dalë fitimtar, ta bëjmë një debat përmbajtësor dhe ta ndihmojmë arritjen e konsensusit, sepse kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme për vendin tonë dhe për qytetarët tonë. Në këtë drejtim, Partia Demokratike e Kosovës do ta jep kontributin e vet maksimal. Ju falemnderit. Faleminderit, zoti Glau Konjuf, sa ka fjalën. Ne të gjithë e dim që në botë ekzistojnë president gati sa dhe shtete, pak ma pak. Se ka 100 e kusur president bota, po në botë ka tulli presidenti. Prej atyne ma diktatorve, deri te ata ma të korruptuarit. Unë menoj që pozita publike nuk e bën karakterin e individit, as individin, po është e kundërta. Unë menoj që individi ja jep kuptimin edhe natyrën pozitës publike. Domethënë varet çfarë individi është, varet kush është, varet çka bën. Unë jam kundër kësaj që ti fetishizojmë pozitat si vleran vetvete. Unë menoj që ka lloj individësh edhe na njëri prej tyre arrin më bë dhe president. Edhe kjo i ka ndodhur Kosovës, fatkeqësisht. Edhe nëse shohim veprimet e presidentit ton, e kuptojmë gati pa analizuar shumë thellë që ky është personi më pak i kredibil për me udhëheqë një proces të tillë. Pse ndodh kjo? Për shkak që presidenti thotë duke filluar prej mënyrës se e trajton në përgjithësi kundërshtarin e tij politik, por nëse kalojmë nëpërmjet veprimeve të tij të kohëve të fundit, që ka qenë ai lidhur me kidnapimin e 6 personave në mënyrë të palehtëshme, edhe kthimin e tyre në Turqi, duke i shkelur edhe konventat ndërkombëtare, mënyrat që ka hjek shefin e inteligjencës, edhe e ka vendos një tjetër, edhe mënyrat që është vetë shpall, o vetë mandatu, pa bisedu me kërkon, edhe pa kërku tash një konsenzus që po kërkohet tash, por mu më kujtohet kur ka shkuaj para 2 muajve, edhe ka thonë që ai është i mandatuar për me kry këtë punë, nuk dojke me fol me kërkon. Mendoj që opozita komi shku e gatshme, kur e pa që mbeti vetëm tek tash ja ka nisë këto thirrjet e tij për konsenzus edhe
për me kriju një grup të unitetit. Dialogu i deri tashmë me Serbinë ka pas tmeta të mëdha. Unë mendoj që është udhëheq prej një pabarazie në tavolinë të bisedimeve, prej mos aplikimit të parimit të reciprocitetit nga ana e Kosovës. Kemi pas zgjidhje asimetrike për problemet ndryshme, për shembull, Kosovës ju ka vendos fusnota, Kosova ja ka vendos fusnotën vetvetes, kurse Serbia nuk ka fusnotë. Pra, në një farë mënyre, delegacioni i Kosovës ka gabuar në shumë pika, dhe kjo sidomos i përket qeverisë Thaçi 2 ka pas qenë një farë lloj qeverie, pra kam llafin sidomos prej vitit 2011 deri në vitin 2014, por edhe qeveri tjera kanë vazhdu këtë farë lloj procesi me gabimet e njëjta. Për shembull, njëri prej gabimeve më trashanike, i cili është vështirë më përmirësu, po nuk jemi krejt pa shpresë, është që marrëveshja e parë e parimeve me Serbinë na ka sjell zajednicën në Kosovë. Pra atëherë procesi u pat konceptuar si një farë lloj zhvillimi me shumë etapa, me shumë faza, pra me shumë marrëveshje, marrëveshja e parë, e dytë, e tretë, kështu me radhë, kurse marrëveshja e parë na ka sjell atë që është produkti më i dëmshëm i negociatave me Serbinë, që është krijimi i një asociacioni të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Ta shtrohet pyetja cila qenë ka marrëveshja e dytë. Nëse kjo që na ka sjell, kjo e para qenë ka asociacioni komunave, çka pas ka mëna pru marrëveshja e dytë. Të mos flasim pastaj për tretën e për të katërtën. Edhe e keni po vetë reagimin e institucioneve edhe të qeverisë, po e papërgjithshme ka qenë kur gjykata jonë kushtetuese e vërtetoi që në 23 prej pikave të kësaj marrëveshje ka pas shkelje të kushtetutës. Reagimi ka qenë që nuk ka ndodhur asgjë. Pra ka ndodhur shkelje të kushtetutës, po këto nuk janë asgjë dhe tash do ta bëjmë një asociacion pa shkelje. Kjo me logjikën juridike, a e din ç'i bën? Sikur me thonë, Hajni e ka vjedh bankën, po nëse Hajni i kthen paret, është i lirë. Nuk ka kurfar shkelje. Kjo i vjen pra nëse vim të gjendja e mëparshme, nuk ka vepër penale, nuk ka shkelje, pra Hajni lirohet. Logjika juridike nuk e ka kështu. Logjika juridike thotë që vepra nuk anulohet nëse Hajni i kthen paret. Hajni ka vjedh, ka bo vepër penale, do të mu dënu. Edhe pse policia e zen, edhe ja merr paret Hajnit. Qështu është njëjtë edhe me shkeljen e kushtetutës. Nuk ka me shkel kushtetutën e me thonë, na falni, e kena shkel kushtetutën, po nuk do të shkelu mo. Kjo është absurde, kjo veç në Kosovë ka ndodhë. Më shkel 23 vene kushtetutën e me thonë, qytetarë nderuar, na falni, tash do të bojmë një asociacion pa shkelje. Do me thonë, kjo nuk ndodhë kërkon në botë, edhe prej vitit 2004, neve në ka ndodhë në përgjithësi duke filluar prej decentralizimit etnik, që ka qenë një farë zhvillimi embrional i asociacionit të komunave me shumicë sërbe. Kjo kritika vetëvendosis ka dale sakt. Na kur e kemi refuzu në 2004 decentralizimin, e kemi refuzu me argumentin që kjo një ditë mundet më bo autonomi territoriale sërbe. Pra këta kanë me kriju komunat, edhe këta një ditë kanë me lyp, me bashku komunat, edhe kanë mu lidh me Serbinë, edhe kanë me kërku me kriju një farë autonomie territoriale, bash që shpo bisedohet tash. Këto vetëvendosja e ka para 13 viteve, edhe kemi shumë protesta, shumë aksione, shumë aktivitete, për me mujt me ndalu këtë proces. Shtrot pyetja, tash në këtë dialogun që jemi ne, për çka është të folë Kosova?
A është të folë për të drejtat e popullit sërb në Kosovë? Apo është të folë për të drejtat që përdojnë shteti i Sërbisë në Kosovë? Që kjo është një dallim esencial. Unë mendoj që qeveria e Kosovës fatkeqësisht ka pranuar me folë për të drejtat e Sërbisë në Kosovë. Se nëse i marrim të drejtat e popullatës sërbe në Kosovë, ato mos harroni nuk i ka kërkush në Evropë. Gjemani një pakicë në Evropë e cila i ka të drejtat e pakicës sërbe në Kosovë. Ku i ka komunat e reja të krijuara, me plan të atisarit garantuar, 45 zona eksterritoriale, kuota të diskriminimit pozitiv në çdo institucion publik, prej postës e deri në FSK, e në policitë Kosovës, në për gjitha instancat, e në qeveri i ka postet e rezervume, zëvendës kryeministrin, ministrit që i ka hazër, e në parlament Kosovës dhe tulset rezervuara. Më falni na për çka po flasëm këtu? Apo flasëm për drejtat e njerëzve, apo flasim për ambicjet e fuqishit? Nëse po flasim për të drejtat e njerëzve ekzistojnë qëtu në Kosovë, edhe nuk i ka asnjë vend në Evropë. A nëse po flisni për ambicjet e Sërbisë dhe të fuqishit, unë jam për mi refuzu ato, edhe për mos më marr fare me to. Pra, unë mendoj që nëse një rezolut e çfarë dëshme e Kuvendit Republikës Kosovës nuk i përmban 5 pika, që për mua janë esenciale, atëherë nuk është kurfa rezolute. Pika e parë, të ndalet ky lloj formati të dialogut me Serbinë. Pikë. Do të ndalet ky dialog. 2. Askush nuk ka të drejtë negocoj për çështjet e brendshme të Kosovës. 3. Do të ketë reciprocitet plot të drejtave të shqiptarëve në Serbi edhe të serbëve në Kosovë. 4. Reciprocitet i plot politik, ekonomik dhe tregtar me Serbinë. 5. Padi për Serbinë për gjenocidin që e ka bën Kosovë. Edhe 6. Hashim Thaçi nuk është personalitet kredibil për mi udhëheq negociatat me Serbinë. Nëse këto 5 pika nuk janë pjesë e një rezolute, çfarë do të qoftë ajo, unë mendoj që nuk i keni mi ndihmu Kosovës, po i ndihmojnë pushtetit. Faleminderit. Fjalën e ka Adem Ikullovci, kanë lutë se s'është mirë. Ju faleminderit, kërkoj falje, fyti kom pak smut, po desha vetë të tregoj se të hanëm isha në një tresë të rëmullak në Mitrovic, ku kryetari kishte organizue bised me intelektual partitë ndryshme të Kosovës, të gjitha përcaktues të partive dhe nga diaspora. Pa që është kryesore, të gjithë një zërit shprehan frikën dhe një farë distance nga veprimet e kryetarit Hashim Thaçi. Dhe të gjithë mu drejtun mua duke më thënë pse Kuvendi nuk pëndalon. Ne jemi republikë parlamentare, nuk jemi republikë presidenciale. Pa dhe Hashim Thaçi nuk ka të drejt të marrë kur farë ingerenca e të flasë në emër të Kosovës. Këte desha të jo proces, të jo shfaros këtë shqetësim të qytetarëve të Mitrovicës dhe si duket gjithandej Kosovës ka shqetësime shumë të mëdha, zakonisht edhe përgjithsisht për fjalinë e famshme se do të marrim vendime të dhimbshme. Çka kupton zoti president me ato vendime të dhimbshme? Cilat janë ato vendime? Dhe pse ai nuk vjen këtu në Kuvend? Mos harrojmë që vetëm Kuvendi ka ingerenca të bëj marrëveshje të tilla. Kaq. Ju faleminderit. Faleminderit. Zoti Dugaxhin Gorani ka në emër të grupit parlamentar të PSD-s. Deputet të nderuar, me sa mbajnë mend,
herën e fundit që u përmend fraza dialogu nuk ka alternativ, u nis një luftë në Ballkan. Historinë e saj e dim gjithë, edhe pse si zakonisht me mos pajtime të mëdha rreth asaj se kush ja nisi edhe kush e fitoi. Në këto kohë të sotme nuk mbajnë mend këtë filluar ndonjë konflikt në botë, pa një proces të gjatë, të mundimshëm dhe të pasuksesshëm të negociatave e dialogut. Para çdo konflikti, prej ish Jugosllavisë e deri te tragjedia e Sirisë, rregullisht pati përpjekje për bisedime edhe për marrëveshje. Fatkeqësitë e tyne na dëftojnë se është pikërisht mënyra se si përkufizohet një dialog, ajo që e pamundson ose që e shkakton një konflikt të ri. Të folësh dhe të vendosësh në emër të një populli është nder i madh edhe punë shumë e rrezikshme. Historia dëshmon se janë dy lloje të njerëzve që e marrin guximin ta bojnë atë. Ata që ndjejnë përgjegjësi të mëdha edhe ata që s'kan fije ndërgjegje. Sot kemi punë me llojin e dytë. 7 vjet më herët filloi ajo që sot na e njohim si bisedimet e Brukselit. Formalisht ato synuan normalizimin e marrëdhënieve mes Republikës së Kosovës dhe asaj të Serbisë. Realisht, qëllime patën që shefat e partive që aty hiqeshin si përfaqësues popullor, ta përdorin një proces ndërkombëtar për ta mbajtur veten në pushtet vendor. Sot 7 vjet më vonë jetojmë në gjendje abnormale për shkak të një procesi të normalizimit. Në Kosovë sot hendeku ndëretnik kur s'ka qenë më i madh, kurse raportet me Serbinë janë të njëjta që kanë qenë në muajt e parë pas luftës. Edhe pushteti mbeti i njëjtë në të dy anë. Shkeljet kushtetuese dhe përkrahjet ndërkombëtare u amundsuan mbijetesën në emër të mashtrimit të quajtur normalizim. Për këtë pushtet, pjesëmarrja në bisedime gjithmonë kanë nënkuptuar vetëm udhëtime, arktim edhe protagonizëm. Asnjëherë përgjegjësi edhe ballafaqim. Këtë punë rregullisht i alshonte mbështetësit vet kryesor Bashkësisë Ndërkombëtare. Ato e mashtronte në emër të popullit, e këtu mashtronte në emër të saj. Ç'është e vërteta me sa mbajnë mend, kështu ishte rendi i gjërave, jo veç këto 7 vjet, po këto 20 vjet të fundit. U ndruan delegacionet popullore, ekipet negociatore, grupet e unitetit, po jo dhe zanati i mashtrimit. Me rëndësi ishte që dikund në Bashkësinë Ndërkombëtare të hartoheshin marrëveshjet dhe të përzgjedhej fytyra që do t'i nënshkruan të ato. Ajo që mbetej mandej ishte veç grindja e madhe se kush do ta shoqëronte atë. Zakonisht krijimi i ekipit negociator ishte edhe fundi i angazhimit negociator. Pse mos rastisht ne e hartuam marrëveshjen Rambujes, apo mos rastisht ndikuam në ato të Kumanovës, apo mos rastisht vendosëm për këtë fundit që me përgdhelje e quajmë pakoja e Atisarit. Tek e fundit a mos ishim ne ata që vendosëm kur dhe si do të shpallet pavarësia. Megjithatë duket se këto ditë as Bashkësia Ndërkombëtare nuk është e interesuar që të vazhdojë të jetë burim i legitimitetit. Të jetë hartuese marrëveshjeve dhe rrjedhimisht edhe përgjegjëse për pasojat e mosbatimit tyne. Tash e sa kohë, ajo përdor terminologji tjetër fare për rolin e vet. Ajo është këshilluese, është facilituese, lehtësuese, ndërmjetësuese, porse jo mo edhe legjitimuese. Meqense në të kundërtën, nëse do ta vazhdonte rolin e vet që e mbajti gati 2 dekada, do ta rrezikonte edhe kuptimin e rendit demokratik në Kosovë, e cilin e ndërtoi vet. Do t'i rrezikonte lirit politike edhe qeverisjen parlamentare. Sot ajo insiston në zgjidhje që zbatohet nga të dy palët, e jo arsyetime, vonesa edhe fajsime,
thonë shkurt në zhargonin e udhëheqjes son politike, këtë film mos ta keni pa. Dhe ky është një problem i madh për pushtetin aktual. Me që për herë të parë në histori, ky ballafaqohet me negociata të vërteta. Aso ku me pjesëmarrje e merr edhe përgjegjësinë edhe fajin. Dhe ku për gabimet që i bën e pëson një shoqëni e tonë. Andaj sot, në mungesë të inxhinieringut negociator ndërkombëtar, ky proces varet kryekput nga kjo Nëse nuk jeni të bindur në këtë, pyeteni njeriu që po pretendon të jetë krye negociator. A e din? Asnjë marrëveshje, asnjë plan dhe asnjë orar nuk mund të vendoset pa mandatimin dhe ndërkombëtare dhe ndërsjellshëm të pranuar, ai nuk mund të zhvillohet e as të legjitimohet pa shumicën e kualifikuar për cilën do të negociohet, as mënyra se si do të negociohet, e qebesa as personi dhe ekipi. Partia Socialdemokrate e përkrah një proces të dialogut parlamentar. Për këtë arsye të përkushtuar të përcaktohet qasja dhe mënyra e negocimit dhe krejt në fund të vendoset mbikëqyrja e vazhdueshme e mbar dialogut. Vetëm një shumicë e tillë në këtë sallë do ta përfaqësonte drejtësisht shumicën që ndodhet jashtë saj. Anashkalimi i këtij kuvendi duhet të zhvillohet dialog këtu. Para marrëveshjes me fuqisin duhet merremi vesh me zveti. Ju faleminderit. Po, kryetari i grupit parlamentar të zotit. Faleminderit, zoti kryes. Dialogu është një temë e njohur për opinionin e Kosovës, për neve si deputet, për gjitha ato që kanë qenë angazhime të cilat institucionet e Kosovës i kanë marrë përsipër. Ky dialog i tashëm, i cili është duke u ofruar, do të jetë normalisht vetëm me një pikë i përqendruar në njohjen asnjë temë tjetër nuk do të pranuar për shkak se kohëve të fundit është duke u përfolur edhe shumë çka lidhur me Kosovën, temat e brendshme, territori, pastaj procesin e që normalisht ne jemi të interesuar që të ketë një dialog të mirëfill, duke i dhënë rëndësi të veçantë angazhimit monitoruar dhe duke kërkuar llogaridhënie. Roli i parlamentit duhet të jetë i domosdoshëm
sepse është institucioni më i lartë i vendit edhe në fundit gjitha institucionet kanë përgjegjësi. Duke përcjell deri tani sjelljen e shtetit serb dhe përfaqësuesve të këtij shteti, ne duhet t'i lëmë gjitha interesat e ngushta politike formën e cila mund të votohet në këtë parlament dhe po ashtu në ekipën që kombëtare për vendin, ne kemi dalë më të suksesshëm. Sa të tregojnë edhe bisedimet e mëhershme që ka ndodhur me marrëveshje që e kanë dëmtuar interesin e Kosovës, me marrëveshje të cilat nuk janë zbatuar, Kosovës së Serbisë. Absolutisht duhet jemi të angazhuar dhe të bashkuar rreth pozicionit do të përkrahim rezolutën e cila unifikon qëndrimin ton dhe po ashtu e obligojnë nga ky dialog duke e rritur angazhimin dhe stabilizimin e institucioneve të Kosovës, duke krijuar mundësi që Kosova vërtet të jetë pastaj e aftë për intrimet e reja që na presin. Nga Partia Social-Demokrate, po ashtu ishin edhe disa pika të cilat u përmendën edhe nga lëvizjave të vendosje, por duhet të harmonizohen të gjitha pikat e vetmja temë që mund të jetë në dialog është normalizimi i marrëdhënieve mes Kosovës së Serbisë. Faleminderit grupit parlamentar, faleminderit parlamentari i grupit zoti Bilal Sherifi. Faleminderit zoti kryesues, nderuar kolegë deputet, në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, Kosova duhet të hyjë si shtet i pavarur dhe sovran, i njohur si i tillë nga mbi 114 shtete dhe i legjitimuar të vitit 2010 që vë theksin se akti i miratimit të deklaratës së pavarësisë së Kosovës më 17 shkurt 2008 kushtetuese të Kosovës ndërkombëtare. Në përputhje të plot me planin gjithëpërfshirës së marrëdhënies të Ahtisarit, shteti i Kosovës ka bërë harmonizimin e ligjeve të saj me standardet më të larta ndërkombëtare për të evropiane për gjuhët rajonale ose të pakicave. Madje, për disa çështje ka tejkaluar duke krijuar standarde shumë më të avancuara duhet të ketë bazë këto standarde ndërkombëtare vendore të tjera në kushtetutën e saj. Kosova duhet të
angarohet në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve në këtë pjesë të Evropës. Për të shmangur vështërsitë që kanë karakterizuar procesin e dialogut në mes Kosovës dhe SIS, pjesëmarrja aktive e SHBA në fazën finalit për mbylljes së këtij dialogu është e domosdoshme. Vetëm një proces i këshillit në shtetet e SHBA dhe BE është rëndësi se dialogu do përmbyllet me normalizimin e plotë të marrëdhënieve. Që në takimin në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve ndërkombëtare takuar vetë dhe të përsh obligimet që i dalin si shtet në drejta ndërkombëtare. Njohja vendimit të GND-s nga ana e Serbisë është në një kohë njohja në traktatit ndërkombëtar të paqes në Kosovë. Për paqen në Kosovë. Që të ushtrojnë ndikimin e plot ndaj 5 shteteve të BE-s të cilat ende nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, që të sensibilizohen me faktin e pavarësisë së Kosovës, inkurajojnë forcat reaksionare dhe luftësore për të mbajtur në kërkim shërbësishëm dhe sigurinë në këtë pjesë të Evropës. Realizimi i marrëdhënieve me shteteve të pavarura duhet të hapë perspektivën e re të integrimeve të vendeve në institucionet euroatlantike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian si ndërmjetësues i këtij dialogu të mbesin garantues të vetëm se në domosdoshmërinë e konstitucionale së pari dhe me njëherë pasaj edhe krijimin e ekipit dialogut. Vetëm në këtë mënyrë do të shmungen përvojat e detale të dialogut që kanë pasur pasoja në kontrollimin e shtetit të Kosovës. Nisma këndil që asnjë marrëveshje të shkruhet në ekipin e negociues para se përmbajtjen e saj të jetë debatuar në Kuvendit të Kosovës. Harmonizimi para ndrimeve do të evitonte konfliktet që kanë bekuar vendin për vite të tëra. Faleminderit. Faleminderit, gospodin Slokosini. Hvala predsjedavajući, poštovani poslanici, građani, stav se mora nastaviti jer je to jedino rešenje političara ovdje u Prištini treba da bude građanima objasne potrebe da kažem da treba da znate da za Srbiju neće biti kompromis ukoliko Priština prizna postojanje Srbije. Listën që vëmbylljen e rastin, listën e dishmbylljen e parasim. Zoti Leandro Tapet Ankus apo Zoti Prap se deu, apo thuar Zoti Lerdet. Veçanë se ka shumë diskutues është mirë që grupet parlamentare me parë, shumë diskutues është mirë që grupet parlamentare me parë. Kolegë dashur, të nderuar. Qytetari i Republikës Kosovës nuk po mduket e ka ky vend ose qeveri shumë seriozisht këtë e ka ky të qeveri shumë seriozisht këtë diskutim për dialog. As nuk e kanë seriozisht që
e ardhshme të Kosovës, as që eksperimentojnë mos e që turp që asnjë arritjes Kosovës nuk është në fal. Kryeministri nuk është zavendës kryeministra, kryeministri, kryetarëve të partive politike, natyrisht që sot kush në shtëpi të bardhë diskuton për IBR. Ku një njeri dhe vetëm një njeri që 20 vjet të personalizu çdo protest mundshëm politik në Republikën e Kosovës, ndryshimi i vetëm dot është që forca e tij nuk është njëjtë. Dhe sot, më shumë se kur, duhet ta sjell një rezolucië që ka 2 pika. E para, integriteti territorial i shtetit tonë është i paprekshëm, i dyti vetëm Kuvendi i Republikës Kosovës autorizon këdo me 2/3 për dialogun në Serbinë. Nuk ka njeri të autorizuar, Kuvendi nuk e ka marrë vendimin për autorizim atjetër pos kryeministrit të tani, ministrit të pozicion. Sot më shumë se kur duhet të themi ati njeriu i vendos për Kosovën. Kësaj here janë 100 vetë, se janë më të fortë se një. Kësaj here artikull vendosim kush është ai apo ajo e sytë qartat zonja dhe zotin, janë çka mirë zhverit, çka do le të ndodhë, unë po çka do të ndodhë mra Kosovës, është problematike. Është problematik. A dini, për shumë njerëz jashtë Kosovës, Ballkani është karrierë politike. Për neve është e ardhmja e politikë. Neve është e ardhmja e fëmijëve. Edhe nuk mundemi tash na me bogë atje me miq ton për kush është më racional e kush ton më shumë apo më pak një përndor. Neve më shumë se shumë na duhet dinjitet, na duhet dinjitet serioz shtetënor e kur na duhet verbri militante partijake. Të bashkuam le të dështon ai proces, nëse na nuk e thyem kurizin tonë. Se sot me kufin në lumin IBR, apo marrëveshje e cila a bën absolutisht jo funksionale në debat. Kosovës me Aleksandar Vučićin i Sadačić. Me njerëz të qenë kur është ky pastrimi madhetnik në Kosovë, kur janë përzon 1 milion etnik në Kosovë, nuk është kompromis, nuk është shumë me ta. Kompromis shumë me ta. Nuk ka asgjë për me që është para Kosovës, për shtik vendi, edhe për 20 deputetëve. A do ta bëjmë konsenzusin na? A do ta bëjmë konsenzusin na? A të vendosim na?
është modus operandi politike e shtetit tonë, i 99-ën vendosi e bënën për shkak të shantazhit udhëhec diratorit Rambuje, me shantazh u bë kryeministri i QPK-s, me shantazh hyri në u vjedhën votat vitin 2010 që ai me qeveri për dialog me Serbinë, 6 muaj ditën 2014 nuk kujtë me bo qeveri se ai donte me nejtën qeveri për dialog Serbinë me zjerëm jashtë edhe të ardhman e shtetit ka haru, i ka ljuftu pas Kosovës. E ka haru. Tu e këshur shumë të territor. E shumë të territor. E tu i dha një shqikin në të fatë. Nash zotit jenë me gjënë ativa, e mi me edhe mo. Edhe nuk t'i projnë mo. Edhe qytetarëve të Kosovës. Dhe thëtë, Kosova na do t'itojmë në procesin në Serbinë, po do t'jetë në përsedhim shpju të tregoj. Asgjë ai nuk ka me mri mo me këtë proces. Heq. Pa që të opozit, nuk ka dialog. Opozita bashkë me vendos ku ka me udhëheq. Edhe nuk ka nëse na vini këtu edhe na thuni, hajde po pak thotë që është i pa negociueshëm. Jo. I pari i negociueshëm dia në konsenzusin mes që të me Republikën e Serbisë. Faleminderit. Faleminderit kryetar, nderuar ministër, kryeministër, ministra, nderuar kolegë deputet. Të jesh në pozitë është përgjegjësi për t'ju dhënë zgjidhje proceseve politike dhe është mirë që të kërkohet transparencë e llogaridhënie në çdo kohë për të gjitha institucionet. Por edhe opozita duhet të rishikojë veprimet ishin e janë pengues të procesit Kosovë. Kështu që për të interesave përfaqësinë e Kosovës janë përgjegjës aq sa është përgjegjës edhe pozitë. Material këtu në këtë kuvend, opozit, t'ju angu tensioneve të reja, rrethana jo të favorshme për vendin ton, kur Serbia po bën çmos të tensionuar situatën në Kosovë e për të përfituar duke qenë këtë mëshiria dhe serioziteti ynë këtë vendimmarrje është mbrojtjen e vlerave tona, në mbrojtjen e fuqizimin e shtetit tonë. Duhet të tregojmë imunitetin tonë për të ardhmen tonë. Që jashtë mureve të kësaj ndërtese, ata njerëz të thjeshtë të këtij vendi e kërkojnë dhe të përgjigjemi kërkesës së tyre. Është shumë vendi shtetëror në mënyrë që të ruaj interesi shumë gjak, gjeneral pas gjenerali është të derë gjate, sidomos të sëritit 1989, të ndruar deputet. Të ndruar deputet. Dialogu në Bruxelles ka shapre. Të rritura dialogu në Bruxellit mund të konsiderohen substancial duke marrë parasysh rëndësinë e tyre për formimin e shtetit të Kosovës, si në planin e brendshëm ashtu edhe atë jashtëm. Republika e Kosovës është përtuar për rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Regulativa e Bashkimit Evropian e ka Evropian. Regulativa e Bashkimit Evropian e ka parë duhet që të rregullojnë marrëdhënien e tyre fqinore të risë së lëvizjes marrëdhënie diplomatike dhe bashkëpunimin ekonomik. Akademia është e pashmangshme. Dialogu i dhe është i vështirë dhe rrugë për të ecur
para. Marrëveshja arritura në shtetin përpara marrëveshja arritura në shtetin të Kosovës dhe Serbisë Kosovës. Dialogu i Brukselit ka kontribuar të shtrirë dhe konstituar me sovranitetin përmes shuarisë së strukturave paralele për integrimin e komunitetit serb të asaj pjesë në sistemin shtetor të Republikës së Kosovës. Ne, si Kosovë të Republikës së Kosovës, ne, si Kosovë, nuk të donim me probleme të tilla pas luftës, nuk do të doni ndërhyrjen e Serbisë në pjesën veriore të Kosovës, duke penguar integrimin qytetarëve të Kosovës gjëra nga administrata herë me UNMIK-ut, por të ndodhur para fakti jemi të ruar gjejmë zgjidhja vetme qenë dialogu. Në këtë shtëdjar të bisedimeve ka pasur sfida të shumta, por ka ndodhur edhe ndryshime pozitive, ku sistemi shtetëror i Kosovës shteveri të vendit është vendosur kufin ndërshtetror me Serbinë, i cili ka qenë i cënuar që nga pas lufta pjesën periore të kufirit. Kjo të marrëveshjen IBM-s, e cila ka mundësuar që autoritetet shtetërore të Kosovës të vendosin në 2 pikë kalime kufitare në veri, të cilat madje ishin sulmuar dhe djegur në kohën kur Kosova shpalli pavarësinë në vitin 2008. Kosova ka arritur të shtrijë suveranitetin e saj në veri të vend në fushën e sigurisë, ku në vitin 2012. Kosova ka vendosur të gjithë mistit agjensionet veta që kanë veprimtari lokale dhe në vendit. Ka pasur vizje pozitive edhe në shuarin e strukturë ilegale me premisa paramilitare. Ndërkombëtar, logo i Bruxelles ka kontribuar për fortimin e pozicionit ndërkombëtar dhe me votë hyrjen e Kosovës në marrëdhënie aktuale me Bashkimin Evropian përmes marrëveshjes për stabilizim të Kosovës dhe Bashkimit Evropian. E cila ka hyrë në fuqi në vitin 2016, që faktikisht i ka hapur mundësitë zyrtare të Kosovës për të integruar në Bashkimin Evropian. Në presën që gjatë këtij të kemi edhe liberimin e vizave, kemi përmbushur të tarët për liberalizim. Procesi i dialogut ka qenë sfidues si pasojë të rrjedhave obstruksioniste të palës serbe, dualizmi të obstruksionistëve të palës serbe, validmi i zbatjes në marrëveshjeve është qetësuese. Të mbështetja e strukturave të saj paralele në Kosovë është qetësuese. Sidomos marrëveshje energjinë të përdoret llogja dhe vula të Kosovës e mos manipulohet me ulat paralele, vërtimi ka të pastat e kalimit të kufirit dhe të ndërpritet qeveria dhe presidenti e kanë bërë të qartë se dialogu mes Kosovës dhe Serbisë duhet të fundojë e ndërsjellë mes dy shteteve. Në cilësi për paqe, fëqinësi të mirë, sepse për paqe dhe fëqinësi të mirë dhe organizimin e marrëdhënieve në mes të dy shteteve është loja reciproke mes dy shteteve, Kosovës dhe Serbisë, pa hyrë në lojra të rrezikshme që do të rëndisin jo të dy vendet tona tër Ballkanit. Në këtë kohë kur Bashkimi Evropian për politijet e fundit me destruktivitetin e saj të paparaparnat me Kosovën, në kushtet e saj të parapar në raport me Kosovën, në se të dhënë kërkojnë interesin se jemi bashkë për të treguar se Kosova është shtet i pavarur dhe sovran, se jemi bashkë për të mbrojtur e fuqizuar në Kosovës. Për një grup cilat nuk dihet nëse i marrin sepse qytetarët për kërkojnë alternativa për një jetë më të mirë, është me të rëndit me të shtetit tonë të larë gjak për shekuj. Është momenti
mesazh botës në shekuj. Është momenti të japim mesazh botës se e të krijojmë në mbar botën për të na mbështet, dim edhe të bëjmë paqen, dim edhe të mbrojmë dhe të fuqizojmë shtetin tonë, dim të krijojmë aleancë me mish ndërkombëtar në interes të Kosovës të sovran të parur. Bota nuk sillet rreth nesh. Këtë duhet ta kuptojë secili këtu. Asnjë drejt Kosovës nuk të pajtohet me punët që duhet të kryen sot të mbesë respekt i një grup politikan të papgjeshëm luar sfidë të shpalljes pavarësisë që se kanë vizionin e qartësi me fuqinë që se kanë integrimin e shtetit tonë me fizu integrimin e shtetit në Bashkimin Evropian. Nuk duhet presidenti i vendit do të Hashim Thaçi të jenë në dalin se zëra ku vajkash. Qartësinë, vizionarët e tij e deshtëm edhe në bisedimet e Vjenës, Hashim Thaçi, sot një subjekt politik, atëherë në opozit, nuk hezitoi për t'ju bashkuar misionit për shtet të pavarur sovran. Aftësinë e tij për bashkëpunim e të pavarur sovran. Aftësinë e tij për sot kur është presidenti i vendit dhe bisedimet zhvillohen në nivel presidentësh, ne po u dashkam të në nivel presidentësh, ne po u dashkam të thënë ka me fol presidenti i shtetit të Kosovës. Çfarë mesazh është ky? A jeni në shtet? Disa gjëra bëhen në nivelet të shtetit e jo pas tekëve të një grupi njerëzish të nderuar deputet. Bashk mund të bëjmë shumë në fuqizinë tonë. Kosova në këto momente ka nevojë konsenzus nacional për të ndërtuar platformën për përfundimin e bisedimeve me njohjen reciproke të dy shteteve. Shtetin tonë për hir të Republikës së Kosovës, shtet të parë sovran. Ne duhet të kemi konsenzus që Kosova të jetë pjesë e EKB-s e të pjesë e Bashkimit Evropian. Faleminderit. Faleminderit zonja Bogujel Safja. Faleminderit kryesues. Dashur qytetarë, faleminderit kryesues. Të premten e javës shikoi qeveria solli në Kuvendit. Të premten e javës që këtë raport, as edhe një fjalë të vetme nuk e gjeta rreth krive të luftës të në Kosovë nga Serbia. As një fjalë rreth puna të pagjetur, as edhe një fjalë rreth pagjetur. Serbin e Serbia trupat personave të pagjetur, nimin e kriminalëve të luftës. Ta nuk po arrit ta kuptoj si është e mundur që Hanëtas duhet të mëdojmë të armën e të rinjve të vendit. Nuk ka të armën në këtë vend pa llafaqimet të kaluarën, nuk ka dialog as fqinësor, as teknik, as politik me Serbi, pa Serbia gjetin për krimet që ka kryer në kufë të Serbia. Sot Serbia le që i dënon krimet luftës, që i dënon krimet luftës, por më të para, e ata që kanë vutur një të dënimit e Iran Komdan, e kanë lirinë e lëvizjes të gjitha privilegjet. Serbia këta persona të tonë si herojnë. Vetëm ka dhënat e fundit për të drejtat humanitare, 13.877 persona të vrarë që të fundit Kosovë. Nga ky numër të fundit në Kosovë, nga ky numër 160 të zhdukur. Këta fëmijë direkt Austria Serbe. Tregoni doni me ndërtu të armën për të rinj përmes këtij dialogu me Serbinë. A doni këtë duke shkelur mbi gjakun e të gjithë këtë
fëmijëve që janë vrarë gjatë luftës. Faleminderit. Faleminderit. Normalisht na gjithë se çështja e dialogut ose më mirë me thonë dialogut është si çan dikush tha që çështja e rëndësishme mas pavarësisht së Kosovës. Edhe po ashtu edhe unë po pajtona. Edhe dashta më pozitive forme po flasim për bazë dialogut. Edhe kjo rezolut ka kuptimin dhe bazë e monitorimin e këtij dialogut. Që është shumë mirë një rezultat me përmirësim këtij elementi do të ishte shumë vetë për sigurinë këtij procesit ka shumë e fa. Ne po flasim edhe për procesin ka udhëhesë këtij dialogu. Konkretisht këtij dialogu. Edhe konkretisht do të lë si president edhe mësia për të udhëhesë dialogun. Unë do të ashtroj në rryshe këtë debat ose këtë element të debatit. Zotë thashë që u përmenën njëna prej të metave e të në kryet të dialogut. Po ashtu ndarjeve rëshitazi apo jo rëshitazi qojnë mendu që është në të metave të zotit thaqe tjetë në të dialogut. Mirë pas njani nuk i prenë parësit e zotit thaqe për qenë në kryet të këtë dialogu janë e para ta dojmë rambujen. I ri apo jo i ri me gjitha to sukses ka qenë e ti pastaj kemi pjesëmarrë dialogut në rrit. Pastaj kemi pjesëmarrës në grupin e utetit. Këto proceset e tjera të dialogut në Serbi, të cilat sot edhe nuk kemi rezultat të dëmshëm. Rezultat konkrete të dëmshëm nuk kemi. Ka qenë sa i përket pozitave, ka qenë edhe ministri i punës së jashtme edhe kryeministri. Sot gjykatë edhe drejtën e gjykatës që është më e rëndësishme. Edhe që është më e rëndësishme. Edhe atëherë për me këto monitorimit të këtij procesi. Qoftë përmes Kuvendit, qoftë përmes qeverisë. Edhe rezoluta prume për PSD-s i ka elemente që bojnë monitorimin e gjallës së këtij procesi. Po thëmë këti procesi, sepse epilogu final e ka një mekanizm që është vota jam. Do marrëveshje, do të vje edhe do të miratohet me 2/3. Për çfarë do që marrëveshja në fund duhet tek ne. Ne jemi këtu edhe votojmë ose nuk votojmë. Prandaj nuk duhet me pas frikë procesit final, po final për epilogut, po duhet me pas një lloj mërije në procese është një lloj ndihmëri të procesit të epilogut, e zhvillimit të këtij procesit të epilogut. Mundim ne me rregullu edhe këtë me hek, sepse duhet me imunit edhe për shkak të rëndësisë vërtet shumë i rëndësishëm. Ajo që më habiti LDK edhe zonë me edhe tetat e presidentit. LDK o kanë dashur me menu shumë para se sepse me votën e LDK-s zotë tha që do të president. A është procesual, po me një farforme sepse rregullme dhe votimi, procesi votimi është duhet me pa konsenzus. LDK e ka votu
ka momentin me një mesele që mes dy fshatra të njoftën për meselës në llogari të vetën, shpesh të ndomën në llogari të vetën, bën miqën mes veti. Bën miqën mes vetit. Edhe ty bisedoj për miqën në bllac, imet përmes meselës, sa i miku i bllacit, o mik, thot po duhet diçka, po me më kallxu drejt, edhe më kallxu diçka drejt. Disha me të kallxu, tha, a ka të kesh se në kun bët se reqoni. A i abitet edhe thot, po bre mik, po të kallxu drejt. Shumë parasysh. Faleminderit, fjalën. Faleminderit. Të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, i nderuar i kryesues, të nderuar deputetë dhe deputet. Përdesa u flasim për atë që po quhet fillimi i dialogut final midis Republikës së Kosovës dhe po quhet fillimi i dialogut është një Republikës së Serbisë, është një çështje të cilën nuk fle. Ajo është çështja e luginës së Shqipërisë. Në Rabujen dhe Bruxelles nëpërmjet luginës nuk pa luginë. Asimetrinë e dialogut dhe tashme midis Kosovës dhe Serbisë. Bisedo Kosovë mos bisedo për Serbinë. Rezultati një Kosovë decentralizuar mbi bazat një Serbi e centralizuar në bazat një Kosovë me të gjitha nivelet e institucioneve shtetërore dhe të sektorit publik. Dhe lista e shpërfshmërisë në të gjitha detat koptimi disave kombëtare në Kosovë është gjatë dhe dispatica kombëtare në Serbi dhe në Kosovë shqiptarëve në Serbi. Të respektuar kolegë në Serbi. Nuk mund të aktuar kongesa e luginës së Preshevës në dialog midis Kosovës dhe Serbisë. Aq më tepër që qeveritë një pas të Serbi kanë vrarë dialogun e tyre me shqiptarët e Preshevës herësh vrasje kryej negociatori delegacion shqiptar më 2001 Ridvan Çazimi të ashtuar më 2001 vrasja të ashtuar negociator bllaq. Vrasja ti ishte dhe vrasje premtimeve të Beograd në drejtësim kombëtar për më shumë të drejta kolektive shqiptare. Vazhdim i mohimit dialogut për çështjen e luginës së Preshevës. Dhe dialogu i nisur për 10 vite më edhe dialogu i nisur 10 vite më vonë pas regimit u bllokua sërish nga Beogradi. Dhe pas rënies së Miloševićit kishin të pasjen ndaj kësaj treve. Luginën nga çdo dialog dhe shtype diskriminon shqiptarët vendosen në mënyrë të heshtur. Qëllimi i njëjtë për luginën e Preshevës, asat të 2001, asat të 2013. Shtyp nga Beogradi dhe bëhet shpërngur nga lugina. Në luginën e Preshevës mbeten ndaluara të drejtat elementare, njohja e diplome apo përdorimi i simboleve kombëtare. Atje në spital dhe çdo institucion kombëtar. Atje në spital në çdo institucion kombëtar si portet. Atje tempo e para ata se trafiku të rënë nga forca sociale lirë. Atje të mundjen më shumë të gjyqtar komunal. Atje nuk pati drejtësi as për drejtrat civil të zhukë dhe të vrarë, për qindra të përnjekur arrestuar pa drejtësisht për mijë të dëbuar. Dhe lista shkelit të drejtave të njëri dhe kombëtare të shqiptarëve të luginës është te gjatë. Por në ndritën e shqipjes serbisht shtetërore nuk duhet të rrën e Kosovës shtetërore. Mija qytetarë të luginës jetojnë në Kosovë. Mija qytetarë të luginës jetojnë në Kosovën tonë pas status të sociale në punësim e tjerë. E kush lugina është Preshevës që ka një të pashlyeshëm për çlirimin dhe paqësinë e Kosovës.
Rezultati veritë një pasme të Kosovës angazhim serioz për lugimet të Kosovës, injoron në Bruksel për luginën e Preshevës. Bruksel haron në Kosovë. Të luginës së Preshevës duhet të teme dialogut. Kjo është edhe kërkesa e fundit të gjithë të zorëve shqiptar të luginës së Preshevës. Nëse i injoruar në dialogjet paraprake, ta keni ta përmirësoni. Për këtë keni mbështetjen tonë, mbështetjen e Partisë Social-Demokrate. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Rafir Berisha. Faleminderit presus. Sot Kuvendi i Kosovës po diskuton një nga çështjet që prandin dhe unë mendoj se ky kuvend ka përsi kushtetuese për të diskutuar çështjet jetike për Kosovën, siç ajo që na javat apo mujet dialogu Serbinë, se konflikti përmbyll konfliktin me Serbinë, se konflikti sipas këndshtimit tim është në URK-s, luftë e cila është mbështetur edhe nga latët e NATO-s për t'i dhënë fund gjenocidit shekullor në Kosovë dhe tokat shqiptar. Largimi i Serbisë me luftë të armatosur është pasuar nga disa Unioni i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për pavarësinë dhe mendoj se këto janë argumente të mjaftueshme për pozicionin e Kosovës në raport me dialogun. Mirë po ajo që unë mendoj se është shumë e rëndësishme është uniteti i forcave politike në Kuvendin e Kosovës dhe ky unitet nuk besoj se mund të nga çështja që peshohet deri tash në debat vendos kornizën nga cila nuk lëvizet me një çmim. Unë mendoj se duke pasur qëndrime të qarta, platformë të qarta, ne thjesht e jum hapin e parë të domosdoshëm dhe të nevojshëm këtë proces. Po në këtë proces nuk mendoj se mund të futemi nga pozicionet këtu. Nuk kemi parasysh se Serbia vazhdon ta trajtojë, Serbia vazhdon ta trajtojë edhe me kushtetut dhe nga një bisedimet, aktorët e atyre bisedimeve dihet se kanë bërë lëshime e kuptuese dhe unë po mendoj se ato lëshime që kanë ndodhur deri tash nuk duhet të përsëriten në finale. Prandaj Kuvendi duhet me informu qëndrimet e Kosovës në procesin që na pret. Në Kuvendi vetëm ka fjalë dhe nuk ka qëndrime në formë për aktorët që do të bisedojnë në finalen e Serbisë. Unë mendoj se jemi duke ja bërë me veçanë të madh vendit tonë. Dialogu nuk duhet të pikohet nga këvërtrimi i pozitës apo i pozitës, por si përfaqësues të qytetarëve në këtë kuvend pa të gjim të qytetarëve, në këtë kuvend pasi të gjithë
dyshojë situatë përmes votës. Ndodhur nëse ne platformën dashur dhe për këtë përzim platformën kam një mendim pak më ndryshe dhe për këtë platformën që duhet ta ketë kyshën nxjerrën për ekipin përfaqësues të Kosovës, duhet ta nxjim do prej Hashim Thaqit. Se nëse ne i shojmë të dyja të bashkë dhe Hashimi në të gjitha momentet del si gogoli të zeve të mëdha që kanë ndodhur viteve të fundit, atë ne nxjerrë të mëdhen platformë unifikuese të qëndrimeve të sutërimit